Allez, viens sucher. Ah, de jouer. Oh, boy, Léry. Oui, boy, Léry. Allez, viens sucher. Nous, quoi, boy, Léry, pour Blero. Blero, c'est quelle fiel d'Allah, pétou. Oui, de boy, Léry, à boy, tu t'offres, toi. On a bien pour te calzer, tu es bon, j'ai l'air, ou capas, donc, ou pas, ni spik, tu as pédé. A moi, tu t'as, si, pour le chèque. C'est pour donc, tu bourres, bir, moi. Ça? Pour valeur, et pas ta que je suis à sport et musicore, à pédé, tu es quand, à mettre mi castiche. Et la valeur, tu suis quand, je n'ai tous les deux gazettes et spia. Je suis quand même bien avec le téléphone. Allo, tu as un peu l'air de se faire un peu de disque et tu as un peu de gem. Ah, voilà, je suis quand même l'air de se faire un peu de disque. Tu as un peu l'air de coucher, il est où? Et le valeur, tu as un disque. Si tu as un disque, tu as un peu de coup, tu as un peu de disque. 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 Tu as un peu de Oh, baby, këthe huti, mos më lem vet mi. E, thash, burat e sotit. Tare basarena, dita që ishë pasmortuhe. E, thash, që zotit, gjalli ka dalë cela vetë u bushmet. Po, shfarë tjo valon, ishë pas tria të në qybet, me një telefon bëjk e kështu. La vida, la vida, la vida loka. Thash, qumëre se poftofësh, ta da jena, klojna si bosa. Thash, po ti mu konë bos, nuk ishë tri në qybet, po ishë tri në tepi. Tare valon, mas do ditve, Kur për shumër të shpjeheme. Ta gjuvit ta kumni që e ki ta një kalit mirë. Ta shpovë dhe kam. Ta po ma jep për një sport muzikor. Ta shpovë në mere. Ta shpovë që kam një kusht. Ha, ta shdush me pas leje në shoferit për migrakerit. Mi migra kalit. Ta keti kina hish mëstarit. Ta shyre, unë i kam kalit e shpet. Tur bëjmë funksion është. Të di, të trijat i kam e të kuqe. Ta shdush, hish mëstarit ta keti kina. Mere me, sa problem. E kam bar kalit. Kur për shumë valjali, a dhani qikës migra. Aja qika sa që mujë kja greke dizgina. O, thashtë, qaja dizgina se për maj pja blakon matarin. E ka në qoja qika ka dalë, hecke ka dalë. Kur për shumë bëjnjeri, ma qanera kështë i të reka. Te që tu lui, i gjujke dë syreta. Thashtë, valaj këthize madhe në Kosovë. Kejz. Po dhe qasi? Thashtë, ka dalë gjalli me mbjellë hekra, me ti? Si falë, lastika. Thashtë, rrë vlavjem, Gomusha më thëmë, ta është dilë departamentin e hekrave, se valoj kanalonat nuk ka sen valoj. Edhe që, sotu më ka ngu, ka dalja nena, që sotu bë milioneru, bë këngëtari, miru, bë... A pëshe njerë që shka më rikë... Ta ka po herën, apo? Po, po pëshe njerë që shma ka po herën. E, valë? Po mdo këta je ka rënë që tash. Valë, po, valë. E, ta është lishtë tash. Edhe, që shka më thëmë? Mos pari, jam tu rret me gojen teme, s'ta ku bar gojen bërgj me rret me gojen tani. Nuk ka nevoj ma babaja qështu. Edhe ku du rret? Oh!